Miqtë e Radio Televizionit Shqiptar, përshëndetje dhe mirë se vini në Zona 30 në këtë ditë të martë, ku data shënon 10 tetor 2023. Sot do të flasim fakt për dy ngjarje mjaft të rëndësishme, për Formula 1 me Max Verstappen që u kurorëzua gjatë fundjavës që lan pas kampioni i botës për herë të tretë në histori, gjithashtu do të flasim në pjesën e dytë të emisionit edhe për kombëtaren shqiptare të futbollit, e cila do të luajë të njëjtën ndeshjen vendimtare për kualifikimin në Euro 2024, atë përballë Republikës Çeke. Ndodhemi të parët në grup dhe pa diskutim kjo është java e kombëtares, siç e kemi quajtur që nga dita e hënë, që nga dita e djeshme kur startua me intervistën me ish futbollistin e kombëtares çeke Daniel Pudil. Do të futemi më në brëndësi të temës parë për ditën e sotme, për Formula 1 do të ndjekim një kronikë dhe rikthehemi me të ftuarin e ditës. Ju urojmë mirë se ardhje në studio, Gentian Shaqirit. Gentian, përshëndetje. Përshëndetje. Kampion bote e kemi thënë në emisionin e mëparshëm, por ja pasionuar pas garave të shpejtësisë. Kështu do të përkufizoja. Gentian, le të flasim pak sot jo për garat ku ti merr pjesë, por për Formula 1, garën e shpejtësisë më të rëndësishme në botë. Aty ku Max Verstappen gjatë fundjavës që lan pas u shpall kampion bote për herë të dytë në karrierë. Nuk ishte një surprizë që Max Verstappen të një kampionat monoton. Po, shumë monoton që të laroj kampion bote me mos gaboj me 49 fitore dhe duke thyer një rekord edhe të Michael Schumacher me 9 gara radhasi të fituara. Për mua Max Verstappen ka qenë një kampion i paralajmëruar, ka debutuar që në vitin 2014 në provat e lira të Suzukës, pra në një fundjavë, ka qenë pilot i parë, ky është rekord, pra më i riu me 17 vjeç, më duket e 3 ditë, ka marrë pjesë vetëm në provat e lira dhe debutimin e parë që bën në 2015-ën, prapë është një rekord, është 17 vjeç e 213 ditë, më duket, nëse nuk jam i gabuar, dhe aty arrin të kualifikohet i 11-ti në Melbourne, dhe të jetë në zonën e pikëve në gjatë mesit garës dhe të mbaroj garën me një problem motorit. Çfarë ka kjo makinë që fluturon? Ndoshta Red Bull të bën. Për mua po, është ai slogani i Red Bullit. Red Bull bën me krah, por më shumë se kjo unë mendoj që është Adrian Newey, që është për mua bashkë me Christian Horner. Patjetër edhe drejtuesi teknik, drejtuesi i përgjithshëm i ekipit Christian Horner, por Adrian Newey kudo ku ka qenë dhe me McLaren Mercedes në kohat e harta. Është mjeshtër. Është mjeshtër i aerodinamikës dhe sot gjithë loja, gjithë kompeticioni po zhvillohet në aerodinamikë dhe se si aerodinamika jo vetëm gjesh makinën, por menaxhon konsumin e gomave. Dhe ne kemi parë që Ferrari... Kjo nuk i harxhon gomat fare kjo lloj makine. Ferrari ka gjithkohës që... Dhe për gjindos kundërshtarët. Kemi Leclerc, kemi Sainz, e gjithkohës përkupohen vetëm për menaxhimin e gomave, për atë që quhet overheating, për mbinëzemje. Mbinëzemje e gomave. Dhe humbin, dhe po të shikosh, mbas xhiros 10-12, ka një humbje për 3-4 dhjetash në raport me Red Bullin, dhe aty fillon dhe avantajit Red Bullit. Çfarë ka bërë Newey që të ketë... Newey për mua është unik, shumë e vështirë të gjetë një Adrian tjetër aty. Edhe Ferrari ka teknikë shumë të mirë të aerodinamikës, por nuk po arrin të gjejë atë miksin midis aerodinamikës dhe difuzorëve. Ku... A mund ta rivalizojë Ron Dennis? Ron Dennis deri tani nuk e mendoj, mendoj që është po bëhet një hegemoni e Red Bullit prapë dhe kam frikë se do shkojë si Mercedesi dhe kam frikë se nuk e di kush mund tjetë për ta frenuar këtë hegemoni. Unë shpresoj shumë Ferrari. Në 2022 kishim shumë shpresa, kujtohet garat e para, vendet e para të Leclerc. Do shpresat më të mëdha e kemi patur me Vettel deri në çmimin e madh Gjermanisë, ku aty u shkatrua çdo gjë. Aty u prish fiks e vërtet. A ngjan me atë të Vettel që u shpall 4 herë kampion bote e radhazi? Max Verstappen. Ky Red Bull. Për mua ky Red Bull është në ato nivele ndoshta dhe më i fort, sepse ka dhe një pilot më të fort. Unë e gjykoj Max Verstappen në pilot më konsistent dhe më të fort.
sesa Vettel. Vettel ka qenë një pilot jo i nivelit ose më mirë, jo i nivelit të Alonso's, Hamiltonit, ka qenë pak Gentian mesatar. Çfarë e bën ndoshta nuk kemi parë edhe një pikë të dobët te ky Red Bull. Besoj se duhet ta ketë një pikë të dobët makina Red Bull. Patjetër. Ndoshta ajo që ndodhi në Singapur. Po, e vetëmja garë ku Red Bulli nuk arriti të tregoj vetë vetën, apo të ishte, si që jemi mësuar të shikojmë në çdo garë, ishte gara Singapurit, ku Ferrari arriti të regjistroj fitorin e vetë me këtë vit me Sainz, dhe të menagjoj dhe të bëj një garë me të menagjoj në mënyrë aq inteligente, dërësën me ishte Norris. Një strategjie, një garë fantastike që si shë verifikuar në njerë në këtë loj formati strategjie. Pra të mbasht menagjosh 0.8 sekonda gjatë gjithë kohës me Lando Norris dhe mos t'ja bësh mundësi Mercedesit kishte, dhe t'a vendosësh një presion të kishte apur dërësën Mercedesin që të bëj aksident. Ndërko, duhet të them pak, flasim pak edhe për Max Verstappen, sepse u shpall kampion bote për herë të dytë radhazi, dhe në fakt ka premisat që dhe vitet e ardhshme të jetë një kampion ndoshta i pathyer. Megjithëse Domenicali kishte deklaruar që gjatë ditës së sotme, gjatë prezantimit të kontratës me Pirelli deri në vitin 2027, që kampionati vitit të ardhshëm do të jetë konkurues. Ky Verstappen që vjen si pasardhës i Jos Verstappen, në fillim u quajti të shmëndur, Mad Max. Sepse bënde parakalime të shmëndura, garante si të shmëndur, nuk njite limite, ndërsa tashmë duket sikur është pjekur. Sa i përket intervistës apo deklarateve të Domenicalit, Domenicali është le të themi drejtori i përgjithshëm i federatës ndërkombëtare të automobilizmit. Po, dhe ai e ka në një farë mënyrë për detyrë që të lançojë gjithmonë të japi sfida. Ndoshta i rrezë zemra pak se ka qenë edhe tek Ferrari për diskutim. Ka qenë drejtues sportiv i ekipit Ferrari, kështu që pilotët e Ferrarit unë nuk e di çfarë xhola që kanë ngelur akoma Ferrarit në mangë. Nuk besoj që mund të kemi zhvillime, mendoj që deri në 2026 më duket ndryshojnë prapë e gjithë sistemi, gjithë makina. Nuk besoj se do kemi shumë revolucione. Unë shpesoj që Ferrari të afrohet shumë, por nuk mund të afrohet aj shumë sa tjetë aq kompetitiv me Red Bullin e deri tanishëm. Mendoj se është problemi pilotëve të Ferrari, apo është problem i makinës? Unë nuk mendoj se është problemi pilotëve, të paktën Charles Leclerc ka treguar ku ka pasur një makinë kompetitive, ka bërë gara shumë të mira, sidomos në fillimin e sezonit të 2022-shit. Është më shumë një makinë që nuk ka konsistencë, që gjithmonë ka probleme në garë, që nuk prodhon atë vazhdimësinë që i duhet për të qenë në vendet e para. Sa i përket Max Verstappen, që bënte këtë binomin e frikshëm me makinën e Red Bullit, unë do ta thoja që është gati gjeni, është një pilot që po ta shikosh, të shikosh on bordet e ti, se unë edhe duke qenë dhe vetë, le të themi, pilot, shikoj që ai nuk ka asnjë gabim në trajektore dhe ka një qetësi absolute në dhënurin e makinës dhe ka një seriozitet dhe një ftohtësi të frikshme. Po të shikojnë pilotet e tjerë, gjatë mesit garës mund të bëjnë një gabim dhe një kthes, mund të humbin pikën e frenimit, Max Verstappen është shumë e vështirë të gjesh një gabim. Ma dje dhe Lando Norris është prehur së fundit për Max Verstappen, që është vështirë të gjesh një le të themi një të metë, apo një gabim që mund të bëjë Max Verstappen. Shumë e vështirë për ta mundur. Gentian, në këtë formula një aktuale, është më rëndësishëm motori apo aerodinamika? Mendoj se më shumë mund të flasim në termat e, të paktën në gjykimin tim, në termat e aerodinamikës, por edhe motori kote fundit, paktën nuk e di, motori i Ferrari që pati më duket 10 kuaj fuqi më shumë në garën e Singapurit, pam që bëri diferenca. Sidomos në atë që quhet shpejtësia maksimale, dhe sigurisht edhe motori luan rolin e vetë. Nuk kemi parë shumë probleme me motorat këtë vit, paktën nga top teamet, nga skuadrat e mëdha. Kështu që për mua është një mix që skuadrat e suksesme apo Red Bulli e ka arritur ta gjejë dhe të maksimizojë benefitet.
Do të ndjekim një insert përse e përket rekordeve të vendosura nga Max Verstappen dhe rikthehemi për të komentuar në fund edhe me Gentianin. Ishin këto zhvillimet më të fundit nga kampi stërvitori i skuadrës kombëtare të futbollit të Shqipërisë, ndërkohë që ne do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë Skype me ish mbrojtësin e kombëtares shqiptare të futbollit, Gerit Çepin. Gerit, përshëndetje. Mirëmbrëma dhe përshëndetje. Mirëmbrëma, jeni një nga emrat më të lakuar, le të themi, të kombëtares shqiptare në të kaluarën. 34 ndeshje zyrtare dhe shumë emocione. Ju mungojnë ato emocione? Pa tjetër që mungojnë, sepse luash me ekipin tërë, është një privilegje dhe një nder për çdo sportist që kërkon në karjerën e tij të lë gjurmë. Si keni parë kombëtaren shqiptare të futbollit ditët e sotme? Si e kam parë? Në radhë parë e kam parë me shumë emocion, sepse kombëtaria sot që flasim ka arritur ato rezultate dhe ato pritshmëri që ne me thënë të drejtën në kohën tonë kanë qenë pak të vështira për t'i arritur, duke pas parasysh që edhe kundërshtarët që kemi luajtur, shorti, të gjitha me radhë, por në fund fundit është një kombëtare që po na bën gjithëve krenar. E tashmë kemi hyrë në një periudhë tjetër ku kombëtaria shqiptare ka prekur një Europianin dhe jemi pranë Euro 2024. Je pak xheloz? As pak xheloz, sepse unë i kam varë këpucët e mia dhe ja kam lënë stafetën në dalit tim, kështu që shpresoj që ai të vi shpejt e ai numër dhe të ajo fanel. Te cili lojtar sot aktualisht i kombëtarës e shikoni veten? Ta krahasoj veten apo? Po. Po. Që shef një Gerit Çepi në fushë. Nesër, me që kombëtaria nesër ka mungesë në qendër të mbrojtjes, do doja të luaja me Gjimshitin bashkë. E kuptoj. Mbrojtje hermetike kjo e ndërtuar nga Silvinho. Sa e krahason me atë kur ke luajtur ti? Tani në futboll, futbolli matet, më fal, matet me rezultat. Këta sot kanë rezultat, kështu që duam s'duam. janë diçka më shumë, ose do të thosha kanë arritur diçka më shumë për atë kohë që ne kemi luajtur. Megjithatë, kush ju ka lënë më shumë bresa nga kjo kombëtare aktuale, Giri? Nuk e dëgjova. Kush ju ka lënë më shumë bresa? Cili lojtar ju ka pëlqyer më shumë nga kjo kombëtare? Me thënë të drejtën, nuk është se e kam parë me vëmendje që të e kam parë si tifoz kuqezi, nuk e kam parë me detaje, megjithatë. Mirë, një lojtar që të pëlqen më shumë nga të tjerët e ke besë? Për pjesën time që unë jo, edhe ajo që unë kam luajtur, do të thosha që Gjimshiti është një lojtar profesionist që i plotëson të gjitha ato pritshmëri që në mbrojtë si lider. Si e lexon sfidën e Saintes ndaj Çekis? Çfarë do të bëje ti në qoftë do të ishte tekniku i kombëtares shqiptare të futbollit? Asnjë gjë më shumë se që mund të bëj një trajner në një ndeshje kaq delikate, duke parë që do të thosha Çekia është ekipi që i duhet se zbën të fitoj, kurse ne kemi një tolerancë në rezultatin
që do të luhet, duke parë që dhe dy ndeshjet e tjera na japin mundësi që ta rikuperojmë. Kjo që unë do të thosha, Çekia është ekipi që është nën presion dhe jo Shqipëria. Nuk diskutohet që një rezultat pozitiv do të thosha ne ishim me dy këmbët në European. Geri, rikthehet broja në sulm, kë do të zgjidhë ti? Për të zbritur që nga minuta e parë në fazën sulmuese. Pa tjetër brojën. Përveç brojës. Do më kemi brojën dhe... kush do të shoqëron të brojën? Pita tjetër janë... Tani nuk e di, do me varet nga skema... Asani, Uzuni, Cikaleshi... Këtë do të zgjidhje ti? Me cikë mund shkoni se janë në të njëjtin pozicion. Të katërt këta qunat, Uzuni, Muja, Muçi, janë lojtarë që e plotësojnë këtë sulmus për para. Geri, një parashikim të fundit fare. Unë do të doja të fitonim, po dhe edhe barazimi i knaqur do isha. Geri, të falenderoj shumë që pranove të ishe pjesë e emisionit Zona 30. Falenderit ju, falenderit dhe sukses e kombëtares. Pa diskutim që urojmë sukses e kombëtares shqiptare të futbollit, do të ndalemi tani tek Armando Broja, që siç e tha dhe kolegu Olsi Karagjozi, nuk ishte paraqitur pasdites sotme në stërvitje për shkak të një problemi në gjuhë, por shpresojmë që do të jetë ditën e njëjtë në fush, ndoshta edhe për të shënuar gol. Dhe duket se forma e mirë që ka gjetur Armando Broja pas rikthimit për një dëmtimi 10 mujor ka një emër. E ndjekim. Mbedhemi tek kombëtarja, pasi ditën e sotme ka qenë në kryeqytet në ambientet e stërvitjes së kombëtarës shqiptare të futbollit dhe drejtori sportiv i Interit Piero Ausilio, i cili ka lëshuar dhe një deklaratë për Brojën dhe Aslanin në përfundim. Jo, më vjen keq, por nuk është e vërtet, sepse ne jemi të kënaqur me sulmuesi që kemi. E njoh Brojën dhe e di që po rikuperohet nga një dëmtim i rënd e që ka bërë edhe një gol. Shpresoj për ju të jeti rëndësishëm për kombëtaren, duke filluar nga Entja, por tek Inter nuk ka asnjë mundësi. Aslani u mor sepse ne konsiderojme edhe pse shumë njëri me pak eksperiencë, sepse erdi tek Inter me vetëm 6 muaj si protagonist, që është një njëri që ka kualitetin për të qenë i rëndësishëm tek Inter. Si gjithë të rinjt ka nevojë për kohë, ne besojmë tek ai, trajneri gjithashtu. Në merkaton e fundit daljen e Brozovic e bëm për të krijuar më shumë hapësirë atij. Në atë pozicion kemi atë e Çalhanoglu. Ai po bën minuta, eksperjenca me kombëtaren do ta bëjë më të fortë. Besojmë shumë tek ai. Mirë, këtu kemi mbritur në fund të emisionit edhe për ditën e sotme, por t'ju lëm takim sërish nesër në orën 18:30 në RTS One Definition për të folur sërish për kombëtaren shqiptare të futbollit. Do të kemi edhe një intervistë speciale. Bashkë, miru takofshim.